Oh, aleluia, Jezus Krist. Aleluia, Perëndie dashur. Dëgjojm. Faleminderit Mariola që më shkruante. Aleluja, Zot. Faleminderit Zot, më kishte ngecur ekrani im dhe unë nuk kam parë asnjë gjë çfarë shkruar. Vetëm ato në fillim në mëngjes edhe. Faleminderit Klodiana, Zotit bekoft. Haleluja, haleluja. Të psalmi 131, fjala e Zotit thot. Zot, zemra ime nuk është mëndje madhe, dhe sytë e mi nuk janë krenar, dhe nuk meren me gjera te për të mëdha dhe te për të larta për mua. E kam qetësuar dhe kam tulatur me të vërtet shpirtin tim si një fëmijë i zverdhur në gjirin e nënës së tij. Shpirti im brenda meje është si një foshnjë e zverdhur. O Izrael, shpreso tek Zoti dhe për jetë, tani dhe për jetë. Haleluja, haleluja, të falenderoj o Perëndi për fjallën tënde të gjallë, për fjallën tënde o Zot që është shkruar në këtë Bibël, është ushqimi jonë që ne ushqemi çdo ditë. Faleminderit o Zot, faleminderit o Jezus Krisht, faleminderit Perëndi e gjallë. Haleluja, haleluja. Nuk mbarojnë falenderimet, unë kam me mira dëshmi, çdo moment dëshmi kam nga Zoti ynë. Vetëm dëshmi që Zoti përgjigjet për gjithçka. A ti qoftë lavdia. Haleluja, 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 o Zot Perëndi. Një ditë lutesha duke u lutur, më thot goca, mami lutu dhe për mua, tha, se duat ndroj shpin që kishte, e ka të vetën, dho me guzhi, nuk dhe me dy quna, ishte ngusht. Do marrë një me qyra, tha, nëse plami dhe vullneti Zotit është, se puna, po do me eca vasha vashta, jemi në pun të dy, ka hapo një biznes online, edhe mund të marrim pak kredita, dhe të tashesim shpin më vonë, tani do të lem me qyra. U lut, më shumë zemra e saj, u lut, si që thash që Zoti do zemrë bardhësin tonë, ki lutemi ne personalisht, edhe mami u lut, në kore kord, gjeti shpi, i transportoj plaçka, gjeti dhe tjetër njeri për të shpia e saj, për të lënë me qira, si që kishte me gjithë plaçka. Zoti është i mirë, kam një qik lodhje se janë në punë të dy, me dy fëmijë të vegjël, do qojnë plaçka, do merren, po vinë ustaj, do bëj dhomën e gjumit, dhomën e fëmijëve, se vetëm këto mungonin, po i bëjnë të reja. Thash, mami, ke lodhje, ma kur të futesh tek shtëpia dhe të gjesh atë paqen tënde, thash, brenda dhe ti jesh rehat, me një dhomë, një guzhin vetëm, me dy fëmi, ku i kishim gjitha të roba, nuk dinim nga t'i qonim, tha, se roba ka. Edhe plaçkat e shpis dhe gjërat e orëndit e shpis që janë, me një dhomë e guzhin nuk e, çdo gjë do vendin e vetë, do dhe hapësirën e vetë. Zoti është i mirë, Zoti është i mirë. Dhe në kur ti nuk e mendon, Zoti atëherë është, dhe të jep fitoren dhe të ngrof zemrën tënde dhe shpirtin tënd kur atëherë ti nuk e mendon.
Ki besim, ki besim te Zoti ynë, se Zoti ynë është i mirë. Jezus Krishti është një Zot i gjithë pushtetshëm. Të falenderojmë o Zot për gjithë se cilin të adhurojmë o Zot, të adhurojmë o Perëndi. Haleluja, se vetëm ti o Zot je mbret lavdije, ti je çlirues, ti je shërues. Ti o Zot e ke qellin, e ke tokën. Ti o Zot e ke shiun. Ti o Zot ke diellin. Ti o Zot ke gjithçka. Derdhe o Zot, shiun e bekimeve në gjithë të cilin në faqen Jezus Krishti është Zot. Derdhi o Zot, ngrofi zemrat e gjithë të cilit o Zot, që kanë thirrur emrin Jezus Krisht dhe të kanë pranuar ty si Zot dhe shpëtimtarin e tyre. Derdhe shiun e ngrot në zemrat e tyre. Derdhe shiun e bekimeve për bitë tu, o Zot. Ku do dalojmë ne, o Zot, që jemi bitë tu, o Zot? Te këto, o Zot. Marim bekimin, o Zot. Nuk na mungon as një gjë, o Perëndjeshë. Sepse ti kshu do, o Zot. Sepse ti kshu ke thënë, o Zot. Bive të mi, nuk do t'i mungoj as një gjë. Haleluja, Zot. Perëndia shenj. Haleluja, Zoti im. Haleluja. Nuk do të na mungoj asgjë. Shkojmë te Psalmi 23 dhe në hijen e vdekjes të kaloja. Dhe në çdo stuhi të kalojmë. Dhe ne s'do të na mungoj asgjë sepse Zoti ynë është me ne. Haleluja, Perëndia dashur. Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungoj. Ai më çon në kullota me barë të njom, më prim të kujrat e qeta. Ai më përtërin shpirtin, haleluja. Ku shpirti jot është i lodhur, thua bol me dhe i brengosur. Unë ngjuj para Zotit dhe shpirti jot do të përtërihet, do të mbushet me dashurinë e Zotit. Dhe do të vi gëzimi i Zotit e do qeshesh e do kërcesh gjithë ditën. Haleluja, sa i mirë është Zoti ynë. Më prim në për shtigjet e drejtësis për hir të emrit të ti. Dhe si kur të ecja në luginën e hijes së vdekjes, nuk do të kisha frikë nga asgjë e keqe. Sepse ti je me mua, shkopi yt dhe thupra jote janë ato që më japin zemër. Haleluja, haleluja, shkopi yt dhe thupra jote janë ato që më japin zemër. Fjala jote, nëse ne ulemi, unë si që kam thënë, në çdo fjalë, në çdo rresht të Biblës, unë e gjej vetën time. Unë e gjej vetën time. Haleluja. Të falenderojmë, o Zot. Ti shtron për para meje tryezën në prani të armiqve të mi. Ti vajos kokën time. Haleluja. Falemderit, o Zot, për vajosjen tënde. Falemderit, o Atë, që ti na vajos. Që ti vajos kokën time, o Zot. Me fjallën tënde, o Zot. Me vajin tënd, o Zot, erë mirë, o Zot. Të faleminderit, o Perëndia shenj. Faleminderit që erdhe në zemrën time, o Zot. Bekime pa fund, për bijën time që tha, hajde mami, sepse ndihesh mirë në kish. Zoti e bekoft jetën e saj dhe Zoti i plotsoft çdo dëshirë të zemrës saj, që mua më solli tek Zoti Jezus Krisht. Shkas për të qenë unë bia jote, është ajo. Të falenderoj, o Zot, që ti hyre në zemrën time
dhe zure direkt rrenjë brenda zemrës time. Falemderit o Zot, të falenderoj o Zot në përjetësi. Falemderit o Zot që më bëre bijën tënde, me gjakun tënd o Zot që ti derdhe në kryq. Falemderit o Zot që ti më bleve kaq shtrenjtë. Gjaku jot është i shtrenjtë. Gjaku jot është i shtrenjtë. Haleluja. Të mos abuzojmë me gjakun e Jezus Krishtit. Po t'i kërkojmë falje me zemër të përullu për gjithë shka. T'i kërkojmë falje, t'i kërkojmë falje Zotit tonë. Nëse ne e lëndojmë, t'i kërkojmë falje me zemër të përullu. Haleluja, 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 Zot. Të falenderojmë, Zot. Ti shtronë për para meje tryezën në prani të armiqve të mi. Ti vajos kokën time me vaj, kupa ime për derdhët, me siguri, pasuri dhe mirësi, do të më shoqërojnë në të gjithë ditët e jetës ime, dhe unë do të banoj në shtëpinë e Zotit, ditë të gjata. Haleluja. Haleluja, Zot, sa i mirë që je. O Zot, falemderit. Po, Zot, im, besoj, besoj vetëm në ty, thot Ana. Po, Zot, haleluja, motër Ana, Zot, të bekov, të përdor, fort, për fshatin të në të tjenë në reqen, Zot, të përdor, motër e dashi. Qofsh ti ajo drita dhe shkëlqefsh atje në fshat, në emrin e Krishtit Jezus. Haleluja, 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 Zoti im është i mirë. Lavdia i takon vetëm Jezus Krishtit, thot Margarita. Haleluja, amen, vetëm ati i takon. Haleluja. Haleluja, o Krisht, ndimon, thot Vera Ujka. Kam nevoj për ty, thot ti më shirë për fëmijët e mi. Kam probleme në dorë, se kam probleme në dorë tam shënkoj. Zoti të bekof motër e dashur, amen. Lutja jote u plotësof në emrin e Krishtit. Haleluja. Haleluja, haleluja. Amen, Zoti ju në mbroft nga i ligu, thot Moza Arapi. Haleluja, në emrin e Krishtit, Zoti është mburoja e familjes tënde. Haleluja, haleluja, falemderit Violeta Vesho, Zoti të bekof ty dhe familjen tënde më të rëdashu. Zoti dërth hirë dhe më shirë në familjen tënde, në emrin e Krishtit Jezus. Unë lutem, haleluja, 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 Zoti ju në është i mirë, Zoti Jezus Krisht në mbusht të gjithve dhe na e ka dhënë këtë, haleluja. Ndoshta nuk e dini se unë nuk e kam thënë, po unë jam e pagëzuar, mbas një viti e gjysëm që unë kam ardhur në besim, jam pagëzuar në një ditë me vajzën time të dyja. Nuk di si ta shpjegoj kur fryma e shenjtë, domethënë më mbas pagëzimit që futesh në ujë, bëj një lutje, dy vëllezër kemi në besim, na mbanin, e kemi bërë ne të lumi shkumbin. Kur del nga uji, nuk di si ta shpjegoj çdo lumë që ndollet brenda trupit ton, merë fund, vjen fryma e shenjë, si kur dola nga uji, si kur dola në një bot të re. E mbaj mend si tani atë moment dhe gjithmonë më kujtohet, më vjen në mendje, kur jam pagëzuar.
del një botë të re të duket çdo gjë është për tyja. Çdo gjë që shikon përpara e shikon me çdo fjalë, me këdo që flet. Nuk e di si ta shpjegoj çfarë bekimi është se vjen në momentin që ti merr vendimin që do pagzohesh. Mbas pagzimit fryma e shenjtë është brenda teje. Unë që mund të më kenë thënë motra, vlezër, fëmijët, bashkëshorti, e merja dhe si kur ti ishte gënjeshtër, unë e merja të mirëqen, e merja me besim, dhe ashtu i ka marë. Dhe ashtu i ka marë, jeta ndryshon komplet, trupi jonë është i pastruar totalisht. Në kohën që bën pagëzimi dhe i mbas, Zoti është i mirë, Zoti është i mirë, Zoti dola në një botë tjetër, kur dola nga ujë, si për dola në një botë tjetër. Haleluja, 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 faleminderit. Normal që Zoti na pranoi ashtu si qishim, na fali, si qishim në lumë, në baltë, me thashe theme, me filxhan që i përmbysnim, donasim të filxhani, me kus kemi vajtur, të na fali Zoti që e kemi trishtuar. Ditën që unë e kam njohur se unë kisha, e kam akoma, vazhdon, vinte, fillova, kur u futa në besim, kthente me gocat e kthente filxhanin dhe në shpëti me njerë, dy herë, po më vinte zorë, u detyrova. Kunat e dashur, thash, te shpia ime nuk do kthesh më filxhan. Pi kafen, sa herë të duash, ktheje te shpia jote. Unë jam futur në besim, unë nuk dua më të shikoj as filxhan, as i gjë. Mua filxhani i kam parë, me mira herë tash nuk më ka sjell asgjë. Unë kam një Zot të gjallë, nuk dua më as filxhan, as i gjë. Para shumë vitesh kur jam futur në besim. Të dashur, mos shikoni asgjë. Ulu në gjunjë, lutu Zotit të gjallë dhe merë përgjigje dhe Zoti do t'japi bekimin. Do të bekoj për atë që ti ke nevojë, do të bekoj, ki besim dhe do të bekoj, haleluja, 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 kemi një Zot të gjallë, e kemi një Zot të gjallë, as foto të Madonave që mbajnë, as si që thash, shkoja, kam vajtur dy herë te kisha e Laçit, e mershin gure, fërkoja portofolin, po portofoli im nuk mbush asnjëherë. Vetëm Zoti gjallë mbushi portofolin. Vetëm Zoti gjallë. Dorëzoja zemrën Zotit dhe lexo fjalën e Zotit dhe gjithçka do ndryshoj. Do ndryshoj si ajo thika me dy presje. Nga do që ta kthesh, ajo do presi. Gjuha jonë, fjala jonë, që ne do t'i kërkojmë Zotit, a i do të na japi dhe do na i plotsoj të gjitha. Të gjitha do na i plotsoj, sepse i ka përbite vetë, nëse ne e ndjekim me shpirt të pastër dhe me zemër, dhe me zemër, dhe nuk bëjmë si bota. Këtë kam djerë, kam kohë që Zoti, zemra e Zotit qanë, sepse ka shumë besimtar. E mos e Zotin a fale dhe bëjmë qik nga bota e qik me Zotin. Jo, jo, nuk ka. O Zotin, o botën, rrug të mesme nuk ka. Nuk ka, Zoti qanë, unë lutem edhe mbushem. Zoti të na fali dhe të na mbaj fort. Zotit na fali, lutem, Perëndisi gjallë, të na e pastroj zemrën dhe të na largoj nga zemra jonë dhe nga mendja jonë njerëzore, të na japi mendjen qellore. Të na japi mendjen e Ti, Jezus Krishti. Sepse kjo botë kshu është, ndoshta edhe neve përfshihemi në ato. Edhe merrim ndonjëherë me ndonjë fjalë, Zot na fal. Zot mos na lejo në asnjë moment, o Zot,
mos na lejo, Zot. Dhe kur dikush të filloj një muhabet, ti themi nuk më intereson, edhe pik, të mos e dëgjojmë fare, që ne të mos përfshihemi, o Zot, në këto. Të mos lëndojmë frymën e shenjtë, të mos lëndojmë ty, o Zot, ku do dukemi ne që jemi bijtë tu, o Zot. Te këto gjëra, o Zot, dhe te gjëja më e vogël, o Perëndi. Ku do dukemi që jemi bijtë tu, o Zot. Vetëm të lutemi dhe të inkurajoj motrat dhe vëllezrit me një fjalë nga Bibla, të lutemi që ka nevojë. Na bëj, o Zot, që ne ta ndjejmë dhe në largësi që jemi, o Zot, të ndjejmë nevojat e njëri tjetrit, o Zot, në frymë. Unë këtë i kërkoj, Zotit. Kam kohë duke i kërkuar. Ndoshta ka diçka brenda meje që Zoti nuk po ma jep akoma. Më zbulo, Zot. Më zbulo, Zot, që unë ta ndjej në frymë, o Zot. Se për familjen time, për fëmijët e mi, unë ndjej. Kur një gjë nuk shkon, sa do të mos më tregojnë, unë ndjej. I kërkoj Zotit dhe për motrat në besim, në frymë që jemi, në gjakun e Krishtit, motra dhe vlezë për një diçka normal të rëndësishme që ta ndjejmë edhe të fillojmë të lutemi që Zotit të na e sjell me frymë që Mariola ka nevojë, e mora si se e shembri saj përpara, ka nevojë se ka diçka të rëndësishme, edhe të lutemi edhe t'i çojmë fjalën kurajuese ose t'i shkruajmë çfarë ke se unë ndjej diçka. Unë këtë jam duke i lutur Zotit kohët e fundit, që Zoti të më japi një shenjë me frymën e shenjtë edhe të vi brenda meje, të ndjejmë dhe për motra dhe vlezër. Haleluja, sepse jemi motra dhe vlezër në gjatë. Kërkojmë gjithmonë të mirën, ashtu si Zoti na deshi i pari, pa kushte, ashtu si Zoti na mori, nga lumi, nga balta, na lau, na pastroj, na pranoj si ne ishim nga bota. Dhe neve të mendojmë për motrat dhe vlezrit, nëse ka nevojë t'i ndihmojmë, nëse Zoti do gjithmonë, vullneti i Zotit u bëft. Duhet të lejojmë gjithmonë vullnetin, nëse është vullneti i Zotit, dhe ne do ta bëjmë. Duhet të marrim paqen. Motra dhe vlezër, unë për veten time, për çdo gjë që lutem, po smora paqe, e kam këtu te kjo pjesa e zemrës e gjoksit, po smora paqe në vete, dije se ajo gjë ka diçka që nuk shkon, edhe nuk më bëhet, më trazon brenda. Fryma zjen, rrotullohet brenda meje. Po mora paqe, dije se unë atë lutje që kam bërë, është e përfunduar. Është e kryer nga Zoti Jezus. Pos mora paqe nuk është e pamundur. Do vazhdoj të lutem, do vazhdoj ose do marr agjërim, ose një vakt, një ditë. Është e kam të treguar nga Zoti. Pos në kohën që unë marr paqen, lutja ime ka përgjigje. Haleluja. Haleluja, haleluja. Haleluja, Jezus Krisht. Prandaj them, jam lutur për motrën në gjak që kam, për gjurin një radhe, na vdiq një gjagja, është i katërti. Më përpara vdiq i vogli, që e smur me kancer këtu, që operuar nga prostata në Itali, edhe në bazë vitit ri ka ikur, më duket në 14 janar në Shqipëri. U mbyll pasaj virusi, sa rriti dot, në maj, më duket, nuk më kujtohet mirë data, ka vdekur. 40 ditë në bas ti, ka vdekur gjëgjaj tjetër. Dhe i kanë varrosur, 40 ditë në bas të gjëgjajt, diqnusja e këti gjëgjajt dytë që ishte i katërti. Në bas 40 ditë është me radhë, kjo nga virusi. Po kur di gjëgjajt dytë, në bas 20 ditë është parit, i kanë varrosur të gjithë në fshat, të fshat i mami tim, janë varrezat lartë, e këshin lanë, dhe më thënë që të në varrosin atje.
Dhe ky xhaxhaj ishte si me karrocë pa qef, ishte i smur ky që vdiq mbas atit më të voglit. Dhe kthejnë te mami im. Del në banjo, kthejnë për ta parë, për ta vizituar se mami e smur që nuk vete dot, pak nga mezi është si e krusur që ecën, i ka lënë 85 vjeçë, për 86. Dhe merë një virusi nuk ishte, ishte virusi atëherë, po e zë si barku. Më shkruan motra e madhe direkt në darkë, presa lutu për maman të mban lutje se është si smur, ka dhimje barku dhe e heq barku po vazhdon. Filloj direkt në kapa jo stresi. Thash, Zot, më je paqen të ndë dhe më drejto ti, o Zot, se si unë do lutem, duke i qarë, ti do derdhësh jetë, ajo nuk do vdes, e ajo në emrin e Krishtit është e shëruar. Në bas 2 orësh, 3 orësh, shkruaj me motrën, prap, e mora vllajin si është, më mirë, tha, është, u qetësua, tha, nuk kam, tha, as barki, se marë, tha, një dy ilaqe në farmaci, kopra, tha, është, lavdi Zotit, lavdi Zotit ton, Jezus Krisht. Më falni, i shkruaj ta motrës tash, motrë unë mora paqe tash, brënda me e unë mora paqe tash, aja nuk ka në i gjë tash, as virus as i gjë. Haleluja, a ti i qoftë lavdia, Jezus Krishtit, Jezus Krishtit i qoftë lavdia, në shekuj të shekujve. Jam i lirë me Jezusin, jemi të lirë, jemi të lirë. Ne jam i lirë nga Marcel Franaj dhe Martin Kneta. E mbyllim këtë mëngjes motra dhe vëllezër të dashur. Ju dua me dashurinë e Krishtit. Ju përqafoj fort, fort, fort. Zoti ju bekoft këtë ditë sot edhe këtë javë. Bashkë takojemi javën tjetër. Nëse Zoti do dhe plani Zoti dhe vullneti Zoti të bëhë me gjithë se cilin. Krishti ju bekoft. Gjaku i Krishtit. Mburoja juaj në këtë ditë sot, ku do hyni dhe ku do që dilni, në çdo hap që hirni. Jam i lir, jam i lir, jam i lir, unë jam i lir, jam i lir. Jam e lirë, unë jam e lirë. Jam e lirë, jam e lirë, unë jam e lirë. Haleluja, Zot. Në ty jemi të lirë, o Zot. Nga gjithë shka, o Zot. Sepse je ti, pa jemi ne. Haleluja, për ndje shenjë. Haleluja, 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 haleluja. Faleminderit, motër Margarita, Zoti të bekof dhe të përdoj dhe ty, motër e dashur. Zoti e bekof familjen tënde. Haleluja, haleluja, haleluja. Të përqafoj fort, motër Mariola, dhe të pasoj bekimin e Zotit në zemrën tënde dhe në djalin tënde dhe në familjen tënde. Gjaku i Krishtit të bekof dhe qoftë mburoja për ty sot. Haleluja, haleluja, për ndje shenë. Haleluja, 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 haleluja. Dhe unë ju përqafoj fort, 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 fort gjithë, në emrin e Krishtit,
Në gjakun e Krishtit ju bekoj, qofshit të bekuar, qofshit të bekuar, një javë të bekuar, një ditë të bekuar në punën tuaja dhe Zoti këtë javë marshim shumë dëshmi për punë, për gjithçka. Haleluja, në emrin e Krishtit ju bekoj. Zoti ju bekoft fuqishëm. Miru pafshim.